Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët në 2 CNN. Ju flasim nga studio e Ditarit orës 19 në vijim të këtij edicioni informativ do të ndiqni. Gjykata rrëzon provat që policia paraqiti kundër ish deputetit Klevis Balliu. Ai u la i lirë bashkë me 3 banorë të Unazës së Re. Basha akuzon Ramën se burgos qytetarët për motive politike si në diktaturë. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha i bën thirrje të gjithë policëve që në 30 qershor të garantojnë një proces zgjedhor të rregullt. Askush nuk mund të cënojë procesin zgjedhor, ishte paralajmërimi i Leshajt për opozitën. Perspektiva europiane e vendeve të rajonit ishte në fokus të samitit të Brdo-Briunit, i cili zhvilloi punimet në kryeqytetin shqiptar. Krerët e Ballkanit theksojnë se Bashkimi Evropian nuk është i plot pa vendet e Ballkanit Perëndimor. Këto janë vetëm një pjesë e informacioneve që do të përcjellim, ndërkohë në vijim do të ndiqni. Papa Francesco miraton rregullat e reja globale për abuzimet seksuale në Kishën Katolike. Për herë të parë, të gjithë klerikët do të jenë të detyruar të raportojnë për rastet e abuzimeve. Pas finales angleze në Champions, një duel të tillë mund të kemi edhe në Europa League. Arsenali është shumë pranë kualifikimit, ndërsa Chelsea pret në shtëpi Eintrachtin e Frankfurtit. Edhe një herë mirëmbrëma të gjithëve, u njohim me informacionet që kemi përgatitur për këtë edicion. Detyrim paraqitje ka vendosur sot gjykata për ish deputetin e Partisë Demokratike Klevis Balliu, e po ashtu edhe për 3 banorët e Unazës së Re, të cilët u ndalën 2 ditë më parë pas përplasjes me forcat e policisë, ndërsa përpiqeshin që të ndalonin kryeministrin Rama të zhvillonte një takim në një biznes privat pikërisht në këtë zonë. Prokuroria i ka kërkuar gjykatës që të vendosë masën e sigurisë arrest shtëpie për ish deputetin Balliu dhe arrest me burg për 3 të ndaluarit e tjerë. Pa kaluar 48 orë nga arrestimi i ish deputetit demokrat Klevis Balliu, gjykata vendosi lirimin e menjëhershëm të tij. Provat e prokurorisë, raporte shërbimi policësh dhe 2 video me celular rezultuan jo bindse për gjykatën e Tiranës, e cila refuzoi kërkesën e bërë nga organi i hetimit për arrest shtëpie për ish deputetin. Ndaj tij u vendos masa detyrim për paraqitje. E njëjta masë u dha edhe për 3 të bashkëarrestuarit e tij, Lulzim Marçinaj, Sejit Hajdarasi dhe Elton Skënderi, për të cilët prokurori kërkoi mbyllje në paraburgim. Gjyqtarja Regjina Mirlika arsyetoi se provat e deri tanishme nuk identifikojnë veprimet konkrete të arrestuarve kundër punonjësve të policisë. Gjatë seancës, e cila u ndoq nga 10 ish deputetë të Partisë Demokratike, prokurori tha se Balliu i kishte nxjerr krahun një punonjësi policie teksa ishte përpjekur të dilte nga furgoni, fakt që u kundërshtua nga ish deputeti. Sipas tij, arrestimi ishte për ta penguar të protestonte në 11 maj. Po pa me rak, të shpejt për gjithë do vidur Zimbaša e do heqi qafe një nga një. Vendimi për lirimin e 4 të arrestuarve u prit me duar trokitje brenda sallës. Dhe me thirrje antiqeveritare nga banorët e Unazës jashtë saj. Kemi indicje të qarta që Edi Rama është urdhëruesi për t'i burgosur. 4 të arrestuarit të së martës do të hetohen për kundërshtim të punonjësit të policisë, shkatrim prone dhe bllokim të rrugës. Nënkryetari i grupit parlamentar të CDU-CSU-s Johan Vadeful ka deklaruar se përsa kohë vlerësit e votës në Shqipëri nuk dënohen, grupi i tij nuk do të pranojë çeljen e negociatave. Kjo deklarat, sipas kreut të PD-s Lulzim Basha, është e vërteta për procesin e integrimit dhe jo propaganda qeveritare e Edi Ramës. Deklarata e Bashës u bë në Gjirokastër në një takim me mbështetës të PD-s. Mesazhet qarta nga Berlini se pa u hetuar dhe pa shkuar në burg, pa u dënuar,
politikanët që vodhen zgjedhjet e vitit 2017, Shqipërisë nuk do t'i hapi negociatat. Kjo është e vërteta. Dhe jo palavrat e Edi Ramës, jo propaganda e tij, e cila buçet nga burit e shpuara televizioneve kombëtare të kapura me parat që ju vidhen ju shqiptarve, por kjo është e vërteta e zezë mbi të bardhë, drejt për drejt nga Berlini sot. Pa u ndëshkuar ata që vodhen zgjedhjet e vitit 2017, nuk mund të ketë çeli negociatash. E pavarësisht të klimës nder politike dhe bojkotit të zgjedhjeve nga PD dhe LSI, socialistët vijojnë që të diskutojnë për emrat e kandidatëve për kryetar bashkish. Kryesia e Partisë Socialiste mblidhe të shtunën para protestës së opozitës dhe të zyrtarizojë edhe listën e kandidatëve për kryebashkiak. Nga kryesia e PS-së së mërkurës nuk u arrit mbyllja e listës me 61 emrat e kandidatëve për kryebashkiak, pas konsultimit me delegatët e qarqeve që do të bëhen pas ditën e së premtes. Kryesia e PS-së do të mblidhet të shtunën në mëngjes për të zyrtarizuar listën. Mes emrave që do kërkojnë karrigen e kryebashkiakut janë edhe disa deputet që do krijojnë vakanca në parlament. A2CNN ka mësuar se mandati Pjeri Ndreut në Lezhë pritet t'i kalojë Ardiana Jakut, aktualisht zëvendës ministre e shëndetësisë dhe çështjeve sociale, e renditur e 4-ta në listë në zgjedhjet e 2017-s. Burimet thonë se ajo do pranojë mandatin. Në Tiranë, Rakip Suli do garojë për Bashkinë e Kamzës, duke i lënë radhën në listë Elio Hyskës, kreu të Fresh. Ky i fundit konfirmoi për A2CNN se do pranojë mandatin. Për Bashkinë e Pogradecit, Ilir Gjakolli i lë vendin Ardit Konomit, ndërsa për Bashkinë e Prenjasit do të lërë mandatin e deputetit Nuri Belba. Lista do zhvendoset duke sjellë në parlament Florence Spahon. Megjithatë, lista është ende e hapur pasi vendimarrja e së shtunës mund të sjellë edhe ndryshime të minutës së fundit. Ndërsa afati i fundit për të regjistruar kandidatët për kryebashkiak skadon më 13 maj, një tjetër afati për deputetët e ardhshëm. Nga momenti që do shpallet vakanca në kuvend, KQZ ka 5 ditë afat për të verifikuar formularët për kandidatët për deputet, e më pas do të thirret mbledhja për të votuar dhënien e mandatit ligjvënësve të rinj të PS-s. E përballë paralajmërimeve të opozitës se në 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje, ministri i Brendshëm Sander Leshaj i ka dhënë zemër policëve që të zbatojnë ligjin pavarësisht skenarëve që mund të ndodhin. Çdo qytetar ka të drejtë të votojë, tha Leshaj, i cili bisedoi me drejtuesit e policisë edhe për situatën e kanabisit dhe personat në kërkim në vend. Grabitja e rinasit bëri që ministri i Brendshëm të rikthejë vëmendjen tek personat e shpallur në kërkim. Në mbledhjen e task force-s qendrore, ai kërkoi angazhim maksimal nga policia për të ulur numrin e listës, që siç tha ai është 3 shifrore. Lista nuk është sekret, lista kalon, pra jemi në rendin e 3 shifrorëve, kur flasim për numrin e personave që janë shmangur drejtësisë. Dhe për këtë qëllim, prioriteti i madh, tregues i madh së punës së cilit për drejtuesve të policisë së shtetit është ulja e kësaj liste. Kultivimi i bimëve narkotike është një tjetër problem shqetësues, ndërsa sipas Leshajt në disa qarqe grupe kriminale shfrytëzojnë trafikun e këtyre lëndëve. Për këtë ai dha një afat për policinë. Çdo bim, çdo fidan që kapet, çdo farë që kapet në territorin e Shqipërisë, deri në datën 15 qershor, është merit e juaja, e drejtuesit të policisë, e drejtuesit të degëve territoriale e me radhë. Çfarë kapet pas datës 15 qershor në Republikën e Shqipërisë është përgjegjësi e drejt për drejt e secilit prej jush. Ministri i Brendshëm kërkoi dhe angazhim maksimal për zgjedhjet vendore, në mënyrë që çdo qytetar të votojë. Drejtuesi i policisë së shtetit, çdo punonjës i policisë së shtetit duhet të jetë i angazhuar, i motivuar për të mundësuar që ky proces të zhvillohet ashtu siç duhet. Një tjetër pikë është dhe menaxhimi i kufive. Për këtë Leshaj tha se nuk duhet të arrestohen emigrantët, por grupet kriminale që qëndrojnë pas tyre. Mirë, ne do të flasim edhe për zgjedhjet e 30 qershorit, edhe për situatën politike në përgjithësi në vend, po ashtu edhe për aksionin opozitar. Më është bashkuar në studio zoti Luan Rama, zëvendës kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Zoti Rama, mirëmbrëma, faleminderit që erdhët. Mirëmbrëma dhe faleminderit juve për ftesën. Aksioni opozitar, takimi i radhës me qytetarët është ditën e shtunë në 11 maj në orën 18:30. Çfarë do të ndodhë? Para dua të shpjegoj që aksioni opozitar nuk është vetëm
ritmi i protestave dhe periodiciteti i tyre, pasi e përfshin shumë të tepër se kaq. Protestat janë njëri prej elementeve përbërës të aksionit opozitar, të cilat synojnë të bindin qeverinë dhe majorancën prej nga ku ka dalë ajo qeveri. Se këtu kemi të bëjmë me një reagim të qytetarëve shqiptar, nuk kemi të bëjmë me një reagim thjesht të një grupi opozitar, por kemi të bëjmë me një reagim masiv dhe protest si institucion i reagimit qytetar në një shoqëri që ka 1001 probleme, por që problemi më të madh në fakt ka keqqeverisjen e cila është produkt i një procesi zgjedhor të kriminalizuar në çdo detaj të vetin. Që do ndodhë të shtunën? Të shtunën do të mblidhen qytetarët siç janë mbledhur gjithnjë për të protestuar, për të dëshmuar konsistencën apo vendosmërinë e tyre në protestë, të cilat do të vazhdojnë derisa qeveria ta kuptojë që ajo nuk është më qeveri e majorancës shqiptarëve. Keni pasur disa protestat shumëta në numër në fakt prej muajsh. Çfarë keni arritur deri tani? Kemi arritur së pari kompaktësimin e veprimit reaktiv qytetar përballë qeverisë, kemi arritur unifikimin e qëndrimit të faktorëve politik opozitar dhe në proces, ndryshe nga kohë më parë, ndryshe nga 2 muaj më parë kur nisën protestat, kemi arritur të gjejmë një lloj reagimi pozitiv edhe nga partnerët ndërkombëtar, të cilët vazhdojmë të ushqejmë me informacione që pasqyrojnë realisht cila është situata në Shqipëri, në mënyrë që të gjithë së bashku të krijojmë atë frontin e madh përballë së cilës e keqja e qeverisjes të mos mund të ketë më mundësi të vazhdojë më tej. Po për sa i përket qëllimit final, largimit e Edi Ramës, çfarë keni arritur deri tani me protestat? Qëllimi final nuk është largimi i Edi Ramës. Largimi i Edi Ramës i çel rrugën krijimit të kushteve për të ulur në tryezë faktorët politik, për të krijuar qeverinë administrimit të gjithë kësaj situate në funksion të realizimit më në fund dhe për herë të parë të zgjedhjeve të lira, të ndershme dhe të pakontestuara në Shqipëri, sepse e gjithë e keqja për cilën po flasim, e gjithë e keqja për cilën ndaj së cilës po reagon shoqëria shqiptare, në fakt burimin e ka tek zgjedhjet e kriminalizuara të 2017 si seanca apo si cikli i radhës së zgjedhjeve të kriminalizuara, pasi për fat keq Shqipëria asnjëherë nuk ka mundur të bëjë dot zgjedhje sipas standardeve të OSBE-ODIR dhe siç kërkon standardet që kërkon një shtet që aspiron të bëhet antar i Bashkimit Evropian. Në këtë drejtim, protestat e deri tanishme kanë dhënë ndonjë rezultat? Padyshim, e thash edhe po e përsëris. Rezultati më i prekshëm është konsistenca dhe kompaktësia e faktorit opozitar, e revoltës qytetare, përfshira në to e gjithnjë më shumë qytetarëve nga i gjithë vendi, përkundër skepticizmit apo mënyrës tallëse me të cilën e ka përcjell këtë realitet kryeministri dhe qeveria e tij, të cilët nuk arrin të shohin që shumica e shqiptarëve nuk është më me ta. Po ndërkohë kryeministri duket krejt i qetë, është duke përgatitur procesin zgjedhor të 30 qershorit, pavarësisht se opozita në mënyrë konstante deklaron se në 30 qershor nuk ka zgjedhje. Rama ka nisur tashmë, i ka gati strukturat, të shtunën do ketë gati edhe listën zyrtare të kandidatëve, kanë filluar përgatitjet. Nëse në 30 qershor Edi Rama mban zgjedhje pa opozitën jashtë parlamentit, se opozita brenda sallës është në fakt dhe legjitime. Brenda sallës nuk është opozitë. Brenda sallës kemi të bëjmë me një butafori të trukuar që ligjërisht janë opozitë. As ligjërisht nuk janë opozitë. Pse nuk janë ligjërisht opozitë? Vlen atëherë të them, t'i referohem pyetjes tuaj. Ju thatë që kryeministri duket apo shfaqet sikur është, po në thelb nuk është as aq i qetë saç duket dhe madje është gjithnjë më shumë i përfshirë nga paniku dhe veprimet nën panik e shtyn atë të demonstrojë vetëm një lloj force mediatike. Por në thelb problemet sa vinë shtohen dhe ai është i vetëdijshëm për problemet që ka tashmë jo vetëm me shoqërinë shqiptare, por edhe vetë brenda strukturave të Partisë Socialiste. E para, e dyta, dhe kjo është shumë e rëndësishme, i gjithë kuvendi i Shqipërisë është në ilegitimitet, është në shkelje të ligjit, sepse ligji e përcakton qartë, e para e përcakton kushtetuta që kuvendi që të jetë legjitim duhet të ketë 140 deputet, gjë që nuk i ka aktualisht. Por po shtohen dita ditës. Po shtohen në kundërshtim me ligjin, sepse ligji e përcakton që çdo vakancë në kuvend duhet të plotësohet brenda 30 ditëve nga i krijimi i vakancës. Ne jemi në
më shumë se 2 muaj, që do të thotë e gjithë ajo çfarë po ndodh me procedurat e KQZ-s dhe me formalizimin e betimit formal në kuvend është në kundërshtim me ligjin. Për sa i përket hapave ligjore, vetëm institucion që mund ta zgjidhë këtë është gjykata kushtetuese, e cila qëllimisht nuk është bërë funksionale, sepse nuk janë zgjedhur ende antarët përbërës të saj. Pra, kemi të bëjmë me një mori faktorësh që janë në kundërsens me shtetin e së drejtës dhe që kanë krijuar këtë mori probleme të mëdha. Dhe është kjo arsye që ne kërkojmë dhe insistojmë jo thjesht protest dhe ndryshim qeverie për të zëvendësuar Edi Ramën me një tjetër që me këtë mënyrë se si është kompozuar e tërë struktura e organizimit shtetëror do të bënte të njëjtën gjë, por përfshirja në një reformë tërësore kushtetuese, e cila pastaj do të çelte rrugën për të bërë një skanim real për të parë se çfarë po ndodh me reformën në drejtësi, për të bërë një reformë reale të sistemit reale zgjedhore dhe një tërësi reforma që kanë bënë deri tek funksionimi në standarde europiane i administratës publike, i ndarjes territoriale dhe kështu me radhë. Pra, ka një tërësi faktorësh të cilat e bëjnë imediate, nuk është çështje vullneti thjesht e opozitës, por është domosdoshmëri për të shpëtuar integritetin e demokracisë në një vend, në një shoqëri demokratike, arsyeja që ne kërkojmë zgjedhje për të rinisur mbi një bazament legal, siç janë zgjedhjet e lira, tërë procesin e ristrukturimit shtetëror të vendit. Për të folur edhe një herë për 30 qershorin në mënyrë të vazhdueshme nga ana e maxhorancës, kryeministri i kryegrupit parlamentar, sot ka qenë edhe ministri i Brendshëm Sander Lesha, që flasin deri në burg për ata që do tentojnë që do të cënojnë zgjedhjet. Do shkoni ju deri atje deri në bllokimin e procesit zgjedhor? Askush nuk mund të detyrohet të votojë me zor e para, dhe t'jeni të bindur, jo ju, por i gjithë opinioni publik, që qytetarët shqiptar do të refuzojnë të bëhen pjesë e një procesi zgjedhor. Pra, do jetë opozita që do bllokoj procesin. Opozita është në përmbushje të misionit të vet, është bashkë me qytetarët dhe të gjithë së bashku, ne do të bëjmë të mundur që të mos lejojmë zhvillimin e zgjedhjeve fars, të zgjedhjeve të vjedhura në skemën e radhës, siç ka ndodhur historikisht, por për të krijuar një realitet të ri që do të jetë realiteti i zgjedhjeve të lira demokratike dhe të ndershme të barabarta. Sepse qytetarët shqiptar historikisht që prej monarkisë kanë votuar, problemi i tyre është që asnjëherë nuk kanë zgjedhur. Do të thotë që edhe ne insistojmë që qytetarët shqiptar duhet të kenë të drejtën të zgjedhin dhe jo votën e tyre ta marrin kriminal apo bandit që hyjnë në parlament apo që suportojnë ata që hyjnë në parlament dhe mbi këtë bazë të kur krijohet maxhoranca mbi bazën e vullneteve të grupeve kriminale, jo mbi bazën e vullnetit të verdiktit qytetar. Pra ju keni besimin që qytetarët në 30 qershor do e mbështesin, nuk do dalin, nuk do marrin pjesë në zgjedhje? Padyshim, qytetarët ne kemi bindjen dhe po punojmë për këtë që qytetarët shqiptar ta refuzojnë këtë proces skandaloz të radhës, me qëllim që të gjithë të kuptojnë që këtu nuk është fjala për trille individuale apo të një grupi, qoftë kjo dhe opozita, por këtu është në diskutim vetë ekzistenca e demokracisë në Shqipëri. Dhe vetëm një imar do të hynte në zgjedhje pa opozitën, dhe vetëm një imar mund të flasë për realizim të standardeve kur një pjesë që është sipas sondazheve më shumë se gjysma e popullsisë refuzon të bëhet pjesë e kësaj farse. Zoti Rama, shumë shkurt. Ditën e djeshme Federica Mogherini gjatë pjesëmarrjes në samitin e Bordeaux-Brionit ka deklaruar se Shqipëria i ka plotësuar kushtet e integrimit dhe do ishte shumë zhgënjyese nëse nuk do të çeleshin negociatat, s'do merrej vendimi. I ka plotësuar Shqipëria kushtet? Nuk e ndalon asgjë zonjën Mogherini të fantazoj mbi realitete fiktive apo mbi realitete virtuale kur më lejoni ta them me dhimbje, por cila Shqipëri ka plotësuar kushtet e integrimit në Bashkimin Evropian? Shqipëria e krizës së përgjithshme, politike, kushtetuese, parlamentare, institucionale, apo mbi të gjitha e krizës së besimit qytetar? Shqipëria e dominuar nga krimi dhe nga korrupsioni që është endemik prej shumë vitesh? Apo Shqipëria që nuk është zonja, nuk është në gjendje për fajt të klasës politike dhe në mënyrë të veçantë për fajt të maxhorancës, të mos bëj dot zgjedhje të lira të ndershme. Aq më tepër po të kemi parasysh faktin që kriteri i parë
Përçeljen e negociatave është dialogu politik që mungon prej kohësh në këtë vend. Kështu që në ikje e sipër, zonja Mogherini dëshmoi edhe një herë tjetër që e gjithë qenia e saj në krye të politikës së jashtme të Bashkimit Evropian ka qenë një aventurë me kosto shumë të mëdha, jo për Shqipërinë në rastin konkret, por edhe për atë çfarë po ndodh në Bashkimin Evropian. Edhe një pyetje të fundit, këtë herë duket sikur nga ana e ndërkombëtarëve nuk ka një ndërmjetësim të situatës, ose të paktën të tentojnë të bëjnë rolin e ndërmjetësuesit mes dy palëve politike për qetësuar një çik situatën. Pse kjo? Ata na kanë lënë të kuptojmë edhe ne se sa komik, sa qesharak kemi bërë me qasjen apo me sjelljen tonë politike nga një nga ana tjetër. Bashkimi Evropian, vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë problemet e tyre se kanë përballë zgjedhjet e radhës, janë në presionin e sondazheve që dëshmojnë që do të kemi një rikonfigurim të përbërjes së vetë Parlamentit Evropian dhe për pasojë ata janë të fokusuar në prioritete të tjera që natyrisht nuk kanë në agjendën e tyre situatën dhe realitetin politik në Shqipëri. Ndërkaq, është detyre jona, është detyre klasës politike dhe në rastin më të mundshëm, në reflektimin në minimumin e përgjegjësisë do të duhej që tërheqja dhe reflektimi mbi bazën e tërë këtij realiteti të ishte në fakt ajo që do të duhej të bënte maxhoranca në rastin konkret, sepse opozita në fakt e ka bërë tërheqjen e vet, ka bërë sakrificën e vet, ka djegur mandatet e kuvendit pikërisht për të krijuar këtë shans dhe këtë mundësi që të gjithë të reflektojnë dhe secili pastaj të marrë përsipër përgjegjësitë e veta. Duhet bërë për hir të interesave të vendit. Partia Socialiste për fat keq që nuk është më ajo që kanë njohur dhe që kanë votuar historikisht shqiptarët, e ka patur në ADN-n e vet reflektimin edhe përmes dorëheqjes së kryeministrave kur kanë qenë situata konfliktuale apo kriza politike shumë periferike se kjo që është aktualisht. Por këtu nuk kemi të bëjmë me standard demokratik dhe me reagim qytetar, prandaj jemi në këtë ngërç i cili kërkon zgjidhje dhe në këtë rast nëse nuk do të ketë reagim të përgjegjshëm nga maxhoranca, atëherë reagimin dhe zgjidhjen do ta bëjnë qytetarët. Falenderoj që ishim me mua në studio. Faleminderit juve për mundësinë që më dhatë. Ne do të vijmë ndërkohë me të tjera zhvillime. Krerët e Ballkanit u mblodhën në Tiranë në samitin e Brdo-Briunit në mikpritjen e presidentit të Republikës Ilir Meta. Samiti përkoi me ditën e Europës dhe në fokus kishte integrimin si dhe nxitjen e dialogut, bashkëpunimit, forcimit të sigurisë dhe stabilitetit të të gjitha vendeve të rajonit. Kërkuan nxitjen e zgjerimit të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor pikërisht në ditën e Europës. Në samitin e 7 të procesit të Brdo-Briunit në Tiranë, presidentët e vendeve të rajonit i bën thirrje Bashkimit Evropian që ta konsiderojë zgjerimin e Unionit me rëndësi gjeopolitike. Bashkimi Evropian duhet të mbajë dyert e hapura për antarësim. Presidenti sloven nxiti vendet e rajonit të marrin hapat e duhura drejt integrimit. Të gjithë e dinë që pas zgjedhjeve të Parlamentit Evropian, procesi i zgjerimit nuk do të jetë në nivelin e lartë të rendit të ditës. Prandaj është në dorën tonë që të ndërmarrim hapat në mënyrë që ky rajon të jetë më tërheqës për Bashkimin Evropian. Shqetësim se Bashkimi Evropian po krijon një vakum të rrezikshëm në Europën juglindore, ngriti presidentja kroate. Kroacia do mbështes nisjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, po krijojmë një vakum në këtë rajon dhe ky vakum duhet të plotësohet nga faktorë që nuk janë dobi prurës për njerëzit. Duhen dy vetë për të kërcyer tango. Ne do t'ju shtyjmë në këtë rrugë, por edhe ju duhet të ndërmerrni hapat e nevojshëm. Samiti i Brdo-Briunit nuk arriti të afronte mundësitë për rinisjen e dialogut mes Kosovës e Serbisë. Presidenti Meta theksoi nevojën e rinisjes së këtij procesi. Të gjithë do të donim që dhe dialogu Serbi-Kosovë të kishte përfunduar dje, jo sot dhe as nesër. Por e thash edhe aty në rast se do kishin ndodhur të dyja proceset me njëherë, dikush dhe mund të na ngatronte dhe mendonte që ishim në Benelux dhe nuk ishim në këtë rajon të Europës që ka qenë me një të kaluar mjaft të vështirë, jo më shumë se 20 vite më parë. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini dhe presidenti i Polonisë Andrzej Duda, që do të mirëpres samitin e ardhshëm të procesit të Berlinit, ishin të ftuarit e nderit në samit. Samiti i radhës i Brdo-Briunit do të mbahet në nëntor në Sloveni.
Mirë, për të folur pikërisht për samitin e Brdo-Briunit, në komunikim të drejtë për drejtën do të kemi gazetaren ton Klementina Cenkollari. Klea, gjatë këtij samiti, tema diskutimi kanë qenë integrimi, po ashtu edhe nxitja e dialogut në rajon. Përtej deklaratave, a ka patur ndonjë zhvillim konkret në këtë drejtim? Po, në fakt, zhvillimi vetëm konkret veç deklaratave ishte pikërisht konkluzionet e përbashkëta që u firmosën nga presidentet e vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku kërkesë kryesore ndaj Bashkimit Evropian ishte që ta vendosin në krye të agjendës së tyre procesin e integrimit të vendeve të rajonit në Union. Megjithatë, ky samit në fakt ka në fokus vetëm shpalosjen e angazhimit të vendeve anëtare të Ballkanit Perëndimor, shpalosjen pra të orientimit euroatlantik të tyre dhe në kushtet kur situata në rajonin e Ballkanit në fakt duhet thënë nuk është dash e lehtë, nuk është e pritej që të kishte përparime të mëtejshme përveç se këtyre konkluzioneve që u miratuan nga të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor. Do të shohim se çfarë do të ndodhë në fakt në samitin e radhës që do të mbahet vonë gjatë vitit. Ndërkohë, Klea, ka pasur diskutime në këtë samit edhe për temën të delikate, në fakt të ndryshimet kufive mes Kosovës dhe Serbisë? Po, Viol, kjo është një çështje që është trajtuar edhe në diskutimet e sesionit të mbyllur të samitit të Brdo-Briunit, ku kryeministri, presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, edhe aty ka deklaruar se do të kërkohet vijimi i dialogut me Serbin, por nuk do të pranohen kushte për këtë proces. Zoti Hashim Thaçi ka hedhur më tej edhe idenë për sa i përket ndryshimit të kufive, hapjes së kufive mes Kosovës dhe Shqipërisë në një intervistë që pati për kolegun Indrit Maraku. Zoti Thaçi tha gjithashtu se këtë propozim ja ka bërë me dije edhe kryeministrit të Shqipërisë, zotit Edi Rama. Nga ana tjetër, ai ka kritikuar edhe samitin e Berlinit që sipas tij nuk prodhoi asgjë dhe në samitin e radhës që do të mbahet në Paris, ai kërkoi që të angazhohet dhe të jetë pjesë e organizimit edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndjekim intervistën, kronikën e përgatitur nga kolegu Indrit Maraku. Tani që marrëveshja për kufirin Kosovë-Serbi duket se ka ngecur pa afat, Hashim Thaçi ka hedhur syt nga Shqipëria me një ide të re. Në një intervistë për Radio CNN, presidenti i Kosovës tregon se atë ja ka propozuar edhe kryeministrit Rama. Kam diskutuar me kryeministrin Rama, kemi diskutuar edhe për mundësinë e heqjes së kufive tërësisht mes Kosovës dhe Shqipërisë në një standard evropian, këtë lëvizje të plotë të njerëzve dhe mallrave në një ombrellë euroatlantike dhe natyrisht gjithmonë që Presheva Medvegjeva bëjnë si mundësi të bashkangjiten Republikës së Kosovës. Ai ka mbështetur Edi Rama këtë ide. Kryeministri Rama nga ajo që tash 2 dekada apo më tepër që e njoh gjithmonë ka qenë e favor të integrimeve evropiane. Në një që shqiptarët në Ballkanin Perëndimor në një hapësirë pa kufi, sipas standardit evropian, ritheksoi në një ombrellë euroatlantike, sepse ka ndodhur padrejtësi historike ndaj shqiptarëve dhe është momentumi historik i shqiptarëve që të jetojnë në një hapësirë pa kufi, të kenë lëvizje shumë të lira. Presidenti Thaçi pohon se do të vijojë të kërkojë bashkimin e Luginës së Preshevës me Kosovën. Ky është një korrigjim, mund të them, i padrejtësive historike që i kanë ndodhur shqiptarëve në atë pjesë dhe theksoj se nëse në vazhdo kështu, ky diskriminim i Serbisë ndaj popullatës shqiptare në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanovc, definitivisht aty mas 10 vitesh apo 2 dekadash nuk do të ketë shqiptar, do të ndodhë një spastrim nga ana e shtetit të Serbisë, prandaj është mundësia fundi që të bëhet diçka. Në këtë ide thotë se ka me vete edhe Edi Ramën. Shoh një vullnet të mirë, shoh një disponim, mund të them, të një angazhimi konkret, e ndojmë shqetësimin e gjendjes së rëndë të shqiptarëve në Preshevë, Medvegjë dhe Bujanovc të dytë. Te roli i Europës duket skeptik. Shpresat e Hashim Thaçit qëndrojnë përtej Atlantikut. Pa rolin e Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk mund të ketë as dialog, as negociata, e lere më implementimin ndonjë marrëveshje eventuale. Samiti i Berlinit paraqet një dallim, sepse shebat nuk kanë qenë të informuar dhe të koordinuar, do kam qenë i të merruar kur jam informuar se është një realitet i tillë. Klementina, unë të falenderoj. Faleminderit që ishën komunikim e studio.
Në intervistën e plot me presidentin Hashim Thaçi dhënë për Radio CNN do ta transmetojmë në fund të këtij edicioni të plot. Do të vijojmë ndërkohë me të tjera informacione. Kryeministri i Kosovës vijon në sulmet e drejtë për drejta ndaj zyrtares së lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Shefi i qeverisë thotë se përfaqësuesja e lartë e Unionit nuk mund të drejtojë dialogun mes Kosovës dhe Serbisë pasi mbështeti korrigjimin e kufive. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj vijon me sulme të ashpra ndaj përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Federica Mogherini. Shefi i qeverisë së Prishtinës theksoi se për shkak të mbështetjes së ndryshimit të kufive me Serbinë, ajo nuk mund të drejtojë më dialogun me Beogradin. Kancelarja Merkel edhe presidenti Macron ja kanë marrë procesin e përfaqësuesës së lartë zonës Mogherini. Ajo në një moment ka propozuar që ky proces me u konsideru në kuadër të saj, por nuk e ka marrë aprovimin e kancelares edhe të presidentit Macron, që do të thotë me këte pra dialogu çfarë ka ekzistuar në udhëheqjen e zonës Mogherini, nuk ekziston. Ai theksoi se nuk do të lejojë formimin e një republike serbe në Kosovë, siç është në Bosnjë e Hercegovinë. Haradinaj tha se një zhvillim i tillë do të rriste ndikimin rus në rajon. Nuk dojmë edhe një Dodik Republik në Ballkan, se ajo do të ishte një kali trojës i Putinit në Ballkan, një mundësi që Putini me vazhdu me rujt influencë në Kosovë ose në rajon. Në fund Haradinaj ju rikthye zhvillimeve në takimin e Berlinit dhe bëri të ditur se kryeministri Rama dhe presidenti Thaçi i kërkuan atij të pranojë pezullimin e taksës. Në vend të kësaj, ai tha se do të ishte më mirë që ata të kishin shkuar në Berlin me një qëndrim të përbashkët, që dialogu me Serbinë nuk duhet të kushtëzohet. Kryeministri Rama dhe presidenti Thaçi realisht më kanë kërkuar mua që të kem mirë kuptim. A2 CNN ka siguruar ekskluzivisht një kopje të vendimit të arsyetuar të gjykatës së Tiranës për lirimin e Ervis Martinajt. Në vendim zbardhen argumentat e gjykatës për zbutjen e masës arrest me burg për të prangosurin lidhur me ngjarjen e 4 tetorit 2018 në ish blok, ku vra një person dhe mbetën të plagosur 2 të tjerë. A2 CNN zbardh vendimin e gjykatës së Tiranës që liroi nga qelia Ervis Martinajn, i arrestuar pas ngjarjes së 4 tetorit 2018 në ish blok, ku u vra një person dhe u plagosën 2 të tjerë. I akuzuar për vrasje në rrethana cilësuese mbetur në tentativë, ai qëndroi në paraburgim deri në 3 maj 2019, kur gjykata e ktheu në liri kundrejt një garancie pasurore prej 5 milion lekësh. Po çfarë ndryshoi në pozitën penale të Martinajt? 8 muaj pas ngjarjes, gjykata shprehet se prokuroria ka vetëm një provë kundër Martinajt. SMS-n e shkëmbyer mes tij dhe një personi me emrin Aldo, ku i shkruan lidhu me çunat, afrohu me armë. Por sipas gjykatës, me kalimin e një kohe të arsyeshme, një provë vetme e palidhur dhe shoqëruar me prova të tjera nuk mund të përbëjë arsye të mjaftueshme për vazhdimin e paraburgimit. Gjykata citon në vendim deklarimet e të dyshuarit, ku ai pretendon se në ngjarje ka tentuar të shuajë konfliktin mes Fabian Gaxhës dhe Mevjol Bilos, pak para se i dyti të qollonte me armë zjarri të parin. Unë jam futur në mes për t'i ndarë dhe besoj se jam plagosur pa dashje nga kokmadhi. Ai më gjuajti me refleks pasi nëse ai do të donte të më vriste, i kishte të gjitha mundësitë, pasi unë në tokë i shtrir isha. Sipas gjykatës, rezulton e provuar se Martinaj nuk ka shkrehur armë në ngjarje dhe dëshmitarët nuk e identifikojnë si pjesëmarrës në konflikt, çka zbet dyshimin se ai ka tentuar të vrasë. Togat e zeza pretendojnë se në gjendjen që janë provat, veprimet e Martinajt në 4 tetor 2018 kualifikohen si fazë përgatitore për veprën penale, por jo për tentativën e saj. Mes dhimbjes familjarëve, trupi pa jetë i 9 tetares Zarife Hasanaj, e cila humbi jetën gjatë një shpërthimi në Letoni, është sjellë në aeroportin e Rinasit, ku u prit me një ceremoni ushtarake. Trupi pa jeti 9 tetares Zarife Hasanaj, e cila humbi jetën gjatë një shpërthimi në Letoni, u prit me një ceremoni ushtarake që u organizua në Rinas. Ministri Axhachka dhe zëvendës ministri Koçi ndodheshin pranë familjarëve të 32 vjeçares. Arkmorti i mbështjell me flamurin kombëtar u zbrit nga avioni NATO-s dhe truprojat e nderit e mbajtën përgjatë pistës së aeroportit për t'u drejtuar më pas banesës në Babru. Ceremonia mortore për dëshmoren e adheut është parashikuar të mbahet përgjatë së premtes.
Edhe nisja nga aeroporti i Rigës ishte po aq dinjitoze. NATO, e cila ka 1400 trupa ushtarake në bazën Adazu të Letonisë, ku mes tyre ndodhen 20 specialistë shqiptar, ishte kujdesur për një ceremoni të denjë. Hetimet për shkakun e shpërthimit në depo, teksa po demontonin predhat kalibrit të madh, vijojnë me intensitet të lartë, ndërsa gjithçka flet për një aksident dhe jo sulm. Një lajm i keq vjen nga mediat letoneze, ku Riga raporton se gjendja shëndetësore e major Klodian Tanushit është tepër e rëndë, ndërsa arreshteri Julian Kapaj ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ministri Axhaçka ka vizituar efektivët shqiptar atje dhe u ka dhënë kurajo në vazhdimin e misionit të tyre. 367.000 shqiptarë kanë aplikuar në lotarinë amerikane gjatë 2018-s e për shkak të fluksit të madh, serveri ka rënë dhe një pjesë e tyre ende nuk kanë akses në faqen e lotarisë për të parë nëse kanë fituar ose jo. Por duhet të mbajë përgjegjësi politika për një fluks kaq të madh shqiptarësh të cilët duan të lënë vendin. Elona Gjulmi pyeti disa nga deputetët. Nga 367.000 shqiptarë që nëntorin e kaluar aplikuan për lotarinë amerikane, shumë prej tyre ende nuk kanë mundur ta zbulojnë nëse kanë fituar apo jo. Shkaku është i njohur, edhe këtë vit sistemi u bllokua nga fluksi i kërkimit në të njëjtën kohë i aplikantëve. Edhe pas sqarimeve të ambasadës për procedurat që duhet të ndjekin fituesit, nga komentet kuptohet se sistemi vazhdon të mos përgjigjet, dhe kjo po zgjat më shumë se vitet e shkuara. Dëshira e shqiptarëve për të ikur është konfirmuar më herë dhe nga Istat, me një mesatare prej 40.000 largimesh në vit. Në 2018, ëndrrën amerikane kërkuan 52.000 shqiptarë më shumë se një vit më herët, por 121.000 më shumë se në 2016. Dhe sa përgjegjëse është politika, maggjoranca argumenton me lëvizjen e lirë dhe lirinë e zgjedhjes. Më intrigon shifra, natyrisht që politika duhet të shqetësohet me programe sociale, me programe rritjes së mirëqenies ekonomike dhe janë. Për mua duhet të shqetësohet në tërësi politika. Gjitha qeverit, gjithë politika kanë tërësi, unë e kuptoj që mase duhet të jetë një shqetësim dhe që duhet të reflektojnë për të gjë. Por lëvizja është lëvizje e lirë. Shumë mirë që njerëzit kërkojnë sot më të mirën në jetën e tyre. Ne prandaj kemi një shoqëri të hapur që qytetarët lëvizin dhe të kërkojnë një jetën ku t'ju bëhet më mirë. Nuk mund të kthehemi në vitet e diktaturës, ku Shqipëria të jetë një burg i madh, ku askush s'mund të largohet. Për sa kohë do ketë rroga 10 fish, 20 fish më të larta se ato në Shqipëri, patjetër që do kërkojnë një jetë më të mirë. Por sipas deputetëve të rinj të opozitës, është politika ajo që nuk ka dhënë shpresë. Se vetëm në Amerikë shkojnë, po shkojnë kudo, vetëm në Shqipëri s'duan të rrinë. Sigurisht që politika e 30 viteve është përgjegjëse. Sigurisht që politika ka përgjegjësinë. Sillni gjë ndryshe? Po do përpiqemi të bëjmë më të mirën në interes të Shqipërisë dhe të shqiptarëve sigurisht. Papa Francesco aprovoi një dekret me të cilin do të luftohet skandali i abuzimeve seksuale dhe mbulimi i tyre nga pjesëtarët e Kishës Katolike. Ati i shenjtë me anë të një ligji të ri detyron peshkopët që të raportojnë rastet e abuzimit. Dekreti është quajtur "Ju jeni drita e botës". Papa Francesco prezantoi ndryshime në ligjet e Kishës Katolike, në mënyrë që peshkopët të mbajnë përgjegjësi për abuzimet seksuale apo për mbulimin e tyre. Ati shenjtë bën të detyrueshme për klerikët që t'i raportojnë rastet dhe do të lejojë çdo kënd që të ankohet drejt për drejt në Vatikan nëse është e nevojshme. Dekreti papnor i cili mbulon abuzimet me minorenët dhe të rriturit obligon gjithashtu dioqezën katolike në botë që të vendosë një shembull dhe qasje në sistemet e raportimit. Ndër të tjera nxit kishat lokale që të përfshin dhe të ndihmojnë ekspertët në hetime. Dekreti që u përgatit gjatë prillit është vendimi i dytë i ndërmarrë që prej samitit të shkurtit në Vatikan për abuzimet e zyrtarëve të Kishës Katolike. Ligji aprovuar nga Papa Francesco vendos limite kohore për hetimet lokale dhe për përgjigjen e Vatikanit. Gjithashtu kërkon që peshkopët që kanë konflikt interesi të qëndrojnë larg hetimeve. Dekreti me 19 artikuj është quajtur "Ju jeni drita e botës".
Ne kaluam të sportit, e Partizani është gjithçka gati për festën e titullit. Pas 26 vite, shpritja ka ardhur në orët e fundit, të kuqtë kanë shansen që të kurorëzohen kampion prej derbit të së dielës me Tiranën. Një fitore përballë rivalëve të përjetshëm do të niste zyrtarisht festën. E për këtë arsye, tifozët janë angazhuar në mbështetjet e ekipit me stadiumin i cili pritet të jetë i mbushur me kapacitet të plot. Klubi i kuq ka njoftuar se prej interesimit të madh, biletat po shiten me ritme jashtë parashikimesh. Në tribunën kryesore nuk kam asnjë vend të disponueshëm, ndërsa drejt shitjes së plot janë edhe tribunat e tjera. Të dielën të gjithë pritet që të jenë në stadium, sepse rikthimit e titulli, duke fituar derbin me Tiranën, është ëndra e të gjithë tifozëve të Partizanit. Pas finales angleze të Champions Premier Liga, mund që të vendosë një dominim të jashtëzakonshëm në kontinent, duke u prezantuar nga dy skuadra edhe në finalen e Europa League. Chelsea pret në shtëpi Eintrachtin e Frankfurtit me qetësinë e barazimit 1-1 në ndeshjen e parë në Gjermani. Njëkohësisht në gjysmëfinalen tjetër të kthimit në orën 21, Arsenali do të luajë në fushën e Valencias pas fitores 3-1 në ndeshjen e parë. Trajneri Juventus Max Allegri është shumë pranë largimit nga kjo skuadër, ndërkohë që në kampin bardhëzi gjatë orëve të fundit qarkullon vetëm emri Antonio Contes. Paris Saint-Germain është hedhur menjëherë në sulm duke ofruar 15 milion euro në sezon për Livornezin, ndërkohë që interesim ka edhe nga Barcelona. Ende pa mbyllur festimet e titullit të 8 radhazi, Juventus dhe Maximiliano Allegri janë shumë pranë shkëputjes së marrëdhënieve. Gjithçka do të vendoset pas takimit të radhës që tekniku italian do të ketë me presidentin Agnelli, ku të dyja palët duket se janë dakord për prishjen e kontratës. Për Allegrin ka ardhur edhe oferta e parë serioze. Paris Saint-Germain kërkon 51 vjeçarin për 3 vite me një pagë prej 15 milion eurosh në sezon, dyfishin e asaj që tekniku livornez merr tek Juventus. Ndërkohë edhe Barcelona ka shfaqur interesim për të, por asgjë konkrete. Nëse oferta e Paris Saint-Germain do të bindë Allegrin, atëherë gjithçka do të mbyllet me konsensus, por nëse kjo nuk ndodh, atëherë palët duhet të dialogojnë për termat e kontratës që skadon vitin e ardhshëm. Emri vetëm që përflitet për të ulur në stolin e Allegrit është paraardhësi i tij Antonio Conte, por për ish-trajnerin e Chelsea, tratativat aktualisht janë ndalur. Presidenti Agnelli e tundon gjithashtu edhe emri një tjetër ishi, si Didier Deschamps, njeriu që drejtoi Francën drejt majës së globit. Deschamps u largua nga Juventus në periudhën më të errët, atë të rënies në Serie B, por një rikthim i tij pikërisht si kampion bote do të ekzaltonte këdo. Do të jemi tani me parashikimin e motit si gjithmonë me kolegen Tanja Porja. Mbrëma të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi kushtet e motit për orën e vijimit dhe për ditën e nesërme. Dita e nesërme do të mbetet me vranësira dhe shqera të pakët, kjo kryesisht në zonat veriore dhe më pak në qendër. Ndërkohë pjesa e dytë e ditës do të sjellë gradualisht kthjellime, fillimisht në zonat perëndimore dhe gradualisht në të gjithë territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave, ato do të vijojnë me një rritje të lehtë kjo në orët e mëngjesit, një rritje disi më të ndjeshme gjatë orëve të mesditës, duke shënuar maksimale në rang territori deri në 23 apo 24 gradë Celsius. Ndërsa kontinenti evropian për ditën e nesërme paraqit një përmirësim të tablosit sinoptike, kjo në shkallë kontinenti, por vranësira do të mbeten prezente në pjesën më të madhe të Europës. Megjithatë, vranësira dhe shirat lokalizohen kryesisht kjo në zonat qendrore dhe në Europën lindore dhe më pak në perëndim apo në zonat veriore të Europës. Për sa i përket temperaturave, ato do të vijojnë në vlera relativisht të larta në pjesën më të madhe të Europës, por një rritje të ndjeshme kemi nesër në Gadishullin Iberik, duke bërë që maksimumi të ngjitet mbi 32 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2CNN. Bashkë, mirupafshim. Ishte kolegja Tanja Porja me parashikimin e motit, ne kemi ardhur në fund dhe njëherë ju kujtojmë titujt kryesor. Gjykata rrëzon provat që policia paraqiti kundër ish-deputetit Klevis Balliu, ai u la i lirë bashkë me 3 banorë të UNAZSR. Basha akuzon Ramën se burgos qytetarët për motive politike, si në diktaturë. Ministri Brendshëm Sandër Lesha i bën thirrje të gjithë policëve që në 30 qershor të garantojnë një proces zgjedhor të rregullt. Askush nuk mund të cënojë procesin zgjedhor, ka qenë paralajmërimi i Leshajt për opozitën. Perspektiva europiane e vendeve të rajonit ishte në fokus të samitit të Brdo-Brionit, i cili zhvilloi punimet në Tiranë. Krerët e Ballkanit theksojnë se Bashkimi Evropian nuk është i plot pa vendet e Ballkanit Perëndimor.
Papa Francesco miraton në rregullat e reja globale për abuzimet seksuale në Kishën Katolike. Për herë të parë, të gjithë klerikët do të jenë të detyruar të raportojnë për rastet e abuzimeve. Pas finales angleze në Champions, një duel të tillë mund të kemi edhe në Europa League. Arsenali është shumë pranë kualifikimit, ndërsa Chelsea pret në shtëpi Eintrachtin e Frankfurtit. Për të tjera informacione, ju mund të informoheni edhe duke klikuar në faqen tonë të internetit, a2cnn.com.